Malisheva është komuna më e goditur nga pandemia COVID-19. Kjo ka bërë që rrugët e këtij qyteti dhe fshatrave përreth të jenë kretësisht të zbrazura. Disa qytetarë të pajisur me mjete mbrojtëse kishin dalur të kryenin punët urgjente që kishin dhe po ktheheshin shpejt nëpër shtëpitë e tyre. Kur Kosova tashmë numëron mbi 200 raste pozitive me COVID-19, Malisheva, që është komuna më e prekur nga virusi, është harruar nga niveli qendror. Kreu i komunës së Malishevës, Ragi Begaj, kërkoi më shumë kujdes ndaj komunës së tij për shkak të numrit të madh të prekurve. Nuk e di, ndoshta edhe nuk kanë pas mundësi, unë besoj tash ndihet tash me qendër për mbështetje komunave do ta kenë Malisheva ku me pas tretman veçantë. Më kanë thirrë, kryeministin ka thirrë, një dy ditë pa u shkarku për qeverisë ka thirrë dhe ka shpry, mirë njëve për njëve për punën që na për e bojmë, me gjatë në fardime konkrete nuk në ka orë. Kemi pas shumë vritë, ndaj Ministrisë Shëndetësisë dhe me Ministrën më taktu pasarej, edhe aj në farforme e ka prënu që pa mundësi aty në i ka bon që mas, më morë me Malisheva në shumë, për tani ju kanë kryu dhe mundësi matë mirë dhe në kuë në fundin në kanë bon dhe fërnizime. Përveç pandemisë më të rrezikshme të momentit, Malisheva ka filluar të përballet edhe me pickimin e rishrave. Në konçersh dëshirë të vendet e juni me pas, me pas edhe rishrat dhe me pas tash këtë infektim matë masë se qdo komunë, për para ta dhe të kërë një interesim të veçanë për Malisheva. Edhe kjo tash ka fyrë pickimet veç kanë fillu në Malisheva. Ne kemi një të ndërë për tajtimin edhe zonëve, sparkotin e zonëve të Malisheva, me qatë edhe ministria, na kemi pas bëdhe shkres ma herët që këshillën e ministru më aktivizu dhe më punon këtë drejtim që në t'jemi përgaditur. Si dhe qoftë, komuna po vazhdo në shpëndare në ndimave për familjet në nevoj. Banja, fshati kryetarit Begaj, është një ndër vendet që është prekur mësë shumë nga fshatrat e tjerë të komunës e Malishevës. Vetëm Lagja Begaj numëron 15 të prekur nga koronavirusi, për ka dhe të tjerë që po presin rezultate. Po këtu e në shpijat, këta kanë posa dhe market, këtu e në furnizuka i lagja, është rrezik për neve, po gjendja ty një është shumë e mirë, ata janë në shpida dhe në spital. Malisheva deri tash ka 66 raste të konfirmuara me virusin korona dhe një person të vdekur.